Kreu i Bashkisë Lezhës Pieri Ndreu, njëherë është ish deputeti i Partisë Socialiste, për një orë u mor në pyetje nga prokurorët e posaçëm. Në dalje, Ndreu tha se është thirrur në cilësinë e personit nën hetim për akuzën e shpërdorimit të detyrës në lidhje me ndërtimin e një trotuari që është bërë në Lezhë gjatë kohës së mandatit të parë si kryetar bashkie. I pyetur nëse ka mundësi që s'pak të ngrej akuza zyrtare ndaj tij, Ndreu tha se ishte i gatshëm që të përballej dhe të paraqitet përpara hetuesve sa herë që të kërkohet prej tyre. Me cilësinë e personit nën hetim. Vepra penale shpërdorimi i detyrës. Për vete personalisht nuk e shoh të arsyeshme që mund të ngrenë akuza. Po nëse do ngrenë, do përballemi. Jam vetëm sot, në të tjerët nuk e di, pyesni. Pieri Ndreu e quajti kallëzim politik atë që është bërë ndaj tij në prokurorinë e posaçme. Zero korrupsion, zero dëm ekonomik. Ka një problem procedure ku Partia Demokratike Lezhës nuk është dakord që t'i bëjmë tërdoar njerëz dhe t'i shpëtojmë jetën siç ka ndodhur përpara. Kallëzimi ndaj Pieri Ndreut është bërë nga Partia Demokratike në Lezhë në vitin 2023 në lidhje me trotuarin e bërë në rrugën Lezhë-Shëngjin përgjatë lagjes Gjenjo. Ky aks rrugor është në varësi të ARSH-s dhe bashkia nuk kishte të drejtë që të kryente punime. Nën hetim janë edhe zyrtarët e Bashkisë Lezhës që janë marrë me tenderin për ndërtimin e rrugës. Pieri Ndreu zgjodh për herë të parë kryetar bashkie në Lezhë në vitin 2019, ndërsa fitoi mandatin e dytë në zgjedhjet e vitit të kaluar. Më herët ai ka qenë deputet i qarkut të Lezhës, ndërsa karrierën e ka nisur fillimisht në radhët e policisë së shtetit.